Kryeministri Sali Berisha ka garantuar të mërkurën marrjen e të gjitha masave për një sezon turistik veror dinjitos, që parashikohet të jetë më masiv në historinë e vendit. Në mbledhjen e qeverisë, kryeministri parashtroi disa nga detyrat për këtë sezon në funksion të përmirësimit të turizmit bregdetar dhe zhvillimit të mëtejshëm të turizmit malor. Ai kërkoi nga bashkitë dhe komunat që të bëjnë maksimumin për të mbrojtur mjedisin, ndërsa theksoi se do të merren masa ndëshkuese me gjob ndaj dotësve të tij. Të bëjmë gjithçka. Në këtë sezon turistik, Shqipëria të paraqitet më e pastër se asnjëherë. Inspektoriati i Ministrisë Mjedisit, Inspektoriati i Shtetit Publik, të gjitha agjensitë e zbatimit të ligjit, për të cilat krimet ndaj mjedisit janë krime të rënda, të marrin masa për denancim, të marrin masa për dërgim për ndjekje penale, të gjitha ata të cilët kryejnë krime ndaj mjedisit. Toleranca duhet të jetë zero. Askush nuk mund të pasurohet duke dëmtuar dhe kërcënuar shëndetin e tjerëve. Berisha foli edhe për mundësinë e punësimit të rinjve. Punësimi sezonal arrin në 170.000 vetë, theksoi kryeministri, dhe vendorët duhet të punësojnë të rinj për pastrimin e mjedisit. Sipas një statistike të huaj, turizmi shqiptar në sezon punëson rreth 170.000 vetë në të gjithë vendin. Ky punësim zhvillim jashtëzakonisht pozitiv. Në tërsi, këta janë të përkohshëm, këta janë studentë të ri, të cilët me punën e tyre, me fitimet që nxjerrin, lehtësojnë barrën e familjeve të tyre për vitin që vjen në shkolla. Ndaj dhe thirrja ime që t'u japin preferencë të rive në këto rekrutime për punësim, sepse dhe shërbimet sigurisht që i kryejnë më mirë, për shtatën më shpejt, por edhe plotësohet një nevojë reale e tyre për vitin që vjen, fitojnë disa të ardhura me të cilat të përballojnë më lehtë vitin e ardhshëm shkollor. Kryeministri kërkoi angazhimin maksimal nga strukturat e policisë rrugore dhe ekipet shëndetësore në zonat e populluara me turistë.